Peshkimi amator është një mënyrë punësimi në kohët kur gjetja e një vendi pune në Durrës është thuajse diçka e pamundur. Bëhet fjalë për peshkatarë të zotë që sakrifikojnë në motën ngrohtë e të ftohtë për të mbajtur ekonomikisht familjen. Shumë persona që mbeten të papunë në vitet e tranzicionit merren me peshkim amator për të mbijetuar në këtë kohë të vështira. Në çfarë thellësie kapi atë peshk? Tu e kemi kapur me 2 metra ujë. Gjithsesi ju rrezikoni me barka tepër të vogla. Sa vështirë është të gjuash në dimër? Për dimër je shumë. Ftofti si ftofti hym zbath, çe si është. Hym keq me fjalë. Nuk kemi kushte. Kjo gjuhë e tij që e bëjmë ne është jashtë, është. Po nga që s'kemi ku të shkojmë, ne bëjmë këtë. Pa punë jemi. Ne mi vet unë jam vetë katër në shtëpi. Jam i detyruar me fjalë që ta bëj këtë gjuhë e tij. O ftoft, o pa ftoft do e bëj. Për i sa vitesh gjuan peshk në këtë pedalo? E kam 20 vjet. Kam 20 vite që gjuan. Pra që në fillimet e demokracisë. Po. Kena më përpara ka pas peshk, por tash s'po merret vesh, por nuk s'ka. Ktu pastaj ja i shoku im 900 metra si gjos, s'kishe po gjonat vogla kështu. Me fjalë as bukën e gojës nuk e shofar. Gjuetia e peshkut është shumë e rand, që dalësh mes dimrit. Tash edhe mund punohet. Po mes dimrit nuk punohet dat. Se s'kan pajisje, a i patën këtë një veshjet bukur, a i den me roba banjën, si, tojnë, si dimër, si verë, a i që kanë mundësine me jetu. Puna është e rëndë dhe për fatë keqë, fitimi nga një punë e tillë është minimal. Më për para, ka pas, po të themi, mirë, ka qenë mirë me fjallë, jo peshke, jo qefulli, se çdo gjë është me periudhë në faktë. Po të flasim për gushtakun, gushtaku vjen nga gushti, edhe vjen nga buna, nuk është se është i detit. Por të shi çdo gjë, s'po morim veshme, ja, ky është peshku, shifë. Gjithë ditën të gjujtë, ja, ky. Pra, dy qafrat vogla, një qefull, dy gjuza? Këto janë, gjithë ditën kjo është, s'ka gjë, çdo gjë në zhduke, dy gjë në s'po merët veshme. A nga këto në dotjet, a... Ja, të shifje që e pisliku, që e gjë në shenë, s'ka. E ke të sigurt shitin aty rreth? Po, po, për sigurt, po. Sa lek mund të nxjerrësh nga ky aktivitet? I sotëm. I sotëm mund të marrim 10.000 lek, po jemi dy veta. Kjo është 10.000 lek. Jemi dy veta, ndajmë një 5.000 lek s'ka gjë tjetër. Në këto 20 vite, cili ka qenë peshk më i madh që ke kapur ndonjëherë? Po këtu me fjalë bregut që kemi gjujt ne kanë qenë këto tipe, nuk mund të kapësh më të mëdha. Vjen ai gushtaku, ai qefull i moll. Po unë gjujë dhe me tratën, kam bëllë dhe levrek dhe në drejten, ma për para. Të shi, a i vetëm se dojë qik det, do kur tje det i mollë, mi fjellë. Ate kam bëllë levrekin a bëllë. Po me tratë, do të shnuje, do e të rheqeshe, në dimër, a i e do dimërin. Po sepja, kam arruar si sezon? Sepja kam arruar. Edhe sepja s'po ma, ja i zedit ma di sepja, morëm nga 5 kile, 6 kile, që ma për para kapshim ka 20 nga 50, ma për para. Të shi, është gjë është duke, s'po merët vesh fare. Këtë rallë i zedit ne i sepja, që e presim atë sepja, që bëjmë një mregjët, bëjmë një njicët, bëjmë një me gjujt, s'ka u dojtë fare. S'ka gjë fare, këtu është zhduke. Po lica? Po lica, hajtë mo, licat, ato, kur është një kohë e keqë e mrapa, ta shi kohën e ka, po është pak më burë pak, shumë pak, shumë pak. Vetëm për gjatë vijës bregdetare nga shëtitoria Taulantja e deri në Curila, numërohen afro 10 barka të vogla. Shumice të cilave janë pedalo, këto lundrojnë falë forcës së muskujve, pasi benzina dhe motorit tyre kushtojnë.